Tjetër. Lër mu të kontrolloj ti rri i qetë, moj sytë te rruga. Kjo është niveli fillestar, tha. Niveli normal, që është mesatari, është niveli që aktualisht është. Pas 200 metrash ktheju djathtas, do t'i kthesh djathtas. Niveli ekspert, tha, po, ti e fut, tha, derisa ne të ty gjeje. Është i boll, është i boll më të felloj mu. Që ke janë zakonisht, ka dhe unë shumë shumë komedi shumë shumë Luiz, shumë. Edhe ndjekin shumë. Po këtë nuk e kam se frëngjisht, s'e kam as kurrë. Jo, ky ka U mbarova. Ky ka bolle edhe ka bë domethënë edhe kështu ka qenë edhe në Amerikë, ka bë edhe anglisht stand-up comedy. Do të më kërku, s'e ke njohur se. Gad Elmaleh ka i shoh kujtohet dhe Gad Elmaleh është po. Po Gad Elmaleh po them të myt dekun, unë më hell dekun ky. Mu më hell dekun se është i po. Janë tha për shkruaj Gad Elmaleh? Gad e ka emrin Gad. Ah, okay. Gad Elmaleh e ka mi emrin. Po, sa është me origjinë arabe kështu. Dhe ky thotë janë ky thotë për restorantin. Janë tha te restoranti këtu në Paris tha. Se ky është i martuar, ka fëmijë dhe ka marrë një vajzë bile, një familje shumë të fuqishme në Francë, që janë të pasur e kështu. Dhe thot, isha tha në Francë, mora tha gruan tha, thash, tha, pa impresionoj tha unë tha, se unë e di tha që kjo tha familja e saj tha janë pasur e kështu tha, po thash pa impresionoj tha. Dhe e çova tha te restorant tha. E dini tha jo tha që janë ata restorante që janë kaq shtrajta janë është aty mbrenda tha. So, në vend të menus jashtë e dera, tha, është i femër, tha, me fustan ballo, tha, që aty i ra harps. Ka shtrajt është. Ka shtrajt është aty mbrenda. Dhe tha, hyna, tha. Kur hyna, tha, aty, tha, këta thanën, pra duhet me prenotu, tha, 2 vjet para për me gjeti tavolinë aty, tha, se është shumë kërkesë e madhe. Po kur hin mbrenda, tha, ti kupton diçka, tha, po, gjithçka, tha, është floririt, tha, aty, tha. Dhe janë mbi, mund të ketë mbi 200-300 veta më në restorant, po është një qetësi absolute. Pse mund të thoni ju, po janë të shtangur nga çmimet. Nuk të kanë mbet pa fjalë. Dhe kur ulesh ti thot, ulesh ti e ke përballë dhe ke thot 8 pjata, 8 piroj, 8 lugë, 8 thika, 9 gota. Dhe ti, po, dhe shef dhe i thu kamerierët, o vlla, veç dy vetë jena, mon. Se ki pruta këta. Dhe tha, aty tha, ka diçka interesante, tha. Menyja, janë dy meny. Menyja e femrës, tha, është pa çmime. E kësaj me harp. Jo, menyja në tavolinë. Për vajzën, okay. Po, menyja në tavolinë, për me porosit, tha. Janë të njëjta, thjesht, tha, ndryshojnë, tha, që menyja e femrës nuk i ka çmime, tha, në krah. Kurse menyja e meshkujve i ka çmime, tha, se janë për. Dhe të shikosh, tha, ti fytyrat e meshkujve, tha, në tavolinë, tha, në momentin kur porosita e femra, këta janë majtas djathtas, majtas djathtas, më po çka ka porosit. Ne ishin kur ushqimi këne ishin çmimet. Po, si thotë ky, ku e dallon thotë një maroken thotë në restorant, sepse e fillon e lexon menyn nga djathtas majtas, tha, se shef çmimi një herë, pas të shef çfarë artikulli. Është domethënë, po është, dhe tha, ku është, po them, nuk e di, e të prek gjënë që secili prej nesh i kemi prek. E thotë, e keni vënë re, tha. Gad Elmaleh. Gad Elmaleh, e keni vënë re, tha, diçka që është shumë absurde, tha, po. Kur njerëzit fryjnë hund, tha. Se çka një reagim tha, pasi i fryjnë hund, tha, i largojnë kështu dur dhe i shikojnë. Do thonë, i shohin. Më falë, dhe çfarë pret ti me thon? U, s'ka kanë gjë, po i fus për brenda. Kupton? Po çe shef o vlla. Dhe me i pa sa kam nxjerr. Ç'është kjo tha? Budallë këta i fryn fup, ose tha kur thot tha piloti tha, në avion.